Tregimi për viza duket se do të vazhdoj edhe për një kohë e bashkë me të dhe pritjet për ambasadave do të vazhdojnë. Kosovarët edhe me te mbesin të vetmit në rajon në pamundësinë e lëvizjes së lirë, edhe pse vendi ka përmbushur dy fishin e kritereve të kërkuara dhe liberalizimi është rekomanduar dy herë nga Komisioni Evropian. Ka shumë Kosovar që e kanë përjetuar ndjenjën e refuzimit të marrjes së një vize. Kështu ishte edhe për Ismet Gashin. Më apliku para dy vjetëve, s'ma kanë lëshu vizën, jem kohën punë këtë, kom posë më në punë këtë, më kanë refuzu se nuk këtheja shumë, më kanë shkëmë në gjermanisht. A i ka pak shpres që liberalizime do të ndodhë se shpejti. Gashin kjo përtitur të i të bëmët për Kosovë. As të tjeret që për herë të para aplikojnë për një vizë Schengen, nuk janë më shumë optimist. Tjera po që publikaj dhe më nënë, adhe nuk e dita është të shumë që ishtë tek, është tjera po që publikaj, për vizë turistike. Para ambasadës e Zvicrës, sikur se dhe tek ajo e Gjermanisë në Prishtinë, ka shumë që presin për pajisjen më një vizë. Nuk është hera por që kumë apliku, kina apliku dhe ma herët, po ma shumë ti në ambasadën greke, po ati ka pos regullë, për shamët kishku sot, o konë rreni për shamët 50 metra, 20 metra, ketë me rren ka shku dhe o kry viza aty për aty. Shpresa për liberalizim të vizave është të ultë. U kryu, kjo nuk bëtë, dhe në zbesoj edhe nuk ka shenja për liberalizimin e vizave. Situata me pandemin e ka vështërsuar edhe më shumë situatën me viza. Dere me 22, me 31 janar, nuk ka viza për qytetarët e Kosovës. Me gjitha të, duket se shpresa për liberalizim të vizave vdes e fundit. Unë e kom shpresa shumë, besoj që ka më bo mirë, edhe do të liberalizohet shpejt. Presëm sa ma shpejt, po moj me i mëtë për në vëjtë. Kosova mbetet vendi vetëm në rajon për liberalizim të vizave. Ka 11 vjetë që lirinë e lëvizjes në zonën Schengen, e gëzojnë Shqipria e Bosnjë-Hercegovina, e 12 vjetë që kur serbet, malazezet e Macedonasit nuk kanë nevoj për vizat.